Me ha bo të lash ky milic i keq. Radovani me milicit vetë të lash jepi tina i. Allah i a mon shkon bre me pa Ramën se s'pe di udhën o s'pe di venin, se isha shku vet. A mon është ti me shku me pa? Jo, nuk më me shku ti atje, larg është. Allahu alem ku kanë que. Jo, Allah i mu tut s'tut da hiq, se njeri po bëjke budall, diku s'po tut ke hiq. Po shke ke një vend tuta. Pe di vëlloj se bëll nuk ka konë. Edhe dërën ta kanë thy, a? Po, a, gjithat zullum. Të A jo, Rabbi Lali, men ata Zoti ma rrëft. Allahu i të nimëft inshallah se kismet ku me shkue. Qyre e pasa marrë edhe Azemin. Ec ti. Ec pi shpije se po që të bojnë të lash. Oh, Zoti, ja koll zemrën, qysh na i kolli zemrat neve. Shu, se ty bën. Ec. Hajde Azemi re. Po, komandir, Hajde. Vidi, shtriga, plak. Atë e vraj që ato plaka. Nemoj zarar. Jo me ka vra Zoti bën budallësh aja. Po, apo më lejoni se Bajrami u afro Bajrami, do të me shku me fal Bajramin. Jo, Slušaj, Azem, stari. jo. Ka vakt po bajram. Azem. Slušaj, stari. Kur po qojmë aty te stanica, ti po marrësh avdes aty, e po ta qesëm një sexhade, e po falesh, po knaqesh. Radovani ta fol Razumesh? bajramin si hava. A Hasan e murën qof, Hasan. Hajde bre! Jo, më burgu për burra është. Jalla Hasan, sa kon sa kon pas bësh, veç faleminderit Hasan. U dha more selam Azerame. Ani, ani Hasan, ani. Tona jete. Nemoj, vidish ka.